këto minuta janë prej minutave më të rëndësishme dhe më produktive të jetës tonë. Nëse nuk don me u privu nga dobi madhore për dynjan dhe ahiretin tënd, atëherë qëndro deri në fund. Bindu vetë. إنهم الرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح. Nëse dëshiron të mirën, merri sebepet. Nëse dëshiron sukses, lumturi dhe shpëtim në këtë botë dhe në ahiret, atëherë fale namazin. Fale namazin me rregull në kohën e vet, duke i respektu udhëzimet e namazit, duke i respektu rregullat e namazit, duke ja dhënë hakun namazit, duke e ngrit namazin, duke e fal namazin ashtu qysh e don Allah subhanahu wa taala. Rregulla duke i zbatuar në formën e jashtme dhe të brendshme, duke realizu respektin në namaz. Nëse dëshiron mbrojtje nga të këqijet, nga fatkeqësitë, nga musibetet, atëherë jep sadaka. Edhe në qoftë se është pak, sepse sadakaja është sebeb që të mbrohesh nga fatkeqësitë, nga të këqijet. Nëse dëshiron rehatllëk në jetën tënde, jetë pa probleme, atëherë lutu sa më shumë. Lutu në veçanti me lutjen që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni es'aluka al-afiyah. O Allah, prej teje kërkoj el-afiyah. El-afiyah është rehatllëk, me qenë larg problemeve të ndryshme të jetës, me qenë rehat në mendje, në zemër, në aspektin psikologjik. Nëse don rehati dhe jetë të këndshme bashkëshortore, atëherë qëndro i pavëmendshëm ndaj gabimeve të bashkëshortës, ndaj shumicës së gabimeve të bashkëshortës. Qëndro i pavëmendshëm. Njëjtën gjë nëse don me pas rehati në familje, në farefis, mos i analizo gabimet e të tjerëve me përpikmëri. Qëndro i pavëmendshëm, i shkujdesur ndaj shumicës së gabimeve të tjerëve. Nëse dëshiron qetësi në zemër, relaksim në zemër, atëherë përmende Allahun azza wa jall. Në të njëjtën kohë, nëse dëshiron që edhe Allahu me të përmend ty, sepse Allahu na ka përmend në Kur'an, na ka treguar në Kur'an se fadhkuruni adhkurkum. Më përmendni ju mua, unë ju përmendi juve. Dhe po ashtu, në raport me relaksimin e zemrës dhe rahatinë e zemrës, Allahu azza wa jall ka thënë në Kur'an, ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Me të vërtetë, në përmendjen e Allahut, zemrat gjejnë qetësi. Nëse dëshiron rrezik të gjerë, atëherë shtoje istighfarin, kërkim faljen, sidomos para agimit në pjesën e tretë të fundit të natës, dhe mbaj lidhjet farefisnore. Istighfari është një qelës madhor i rrezikut të gjerë. Nëse don bereqet në ditë, atëherë shfrytëzoje pjesën e parë të ditës. Angazhohu në pjesën e parë të ditës. Puno në pjesë, sidomos në pjesën e parë të ditës. Shfrytëzoje mëngjesin, mos e lën, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka thonë, burika li ummati fi bukuriha. Jo zhdën bereqeti umetit tim në mëngjesin e hershëm. Nëse dëshiron ndriçim të fytyrës, afërsi me Allahun azza wa jall, shlyrje të mëkateve, që të ndalohesh nga mëkatet, mbrojtje pengesë nga mëkatet dhe shëndet për trupin tënd, atëherë fal namaz nate, edhe në qoftë se vetëm 2 rekate. Nëse don me të shtu të mirat në çdo aspekt, çdo të mirë që të ka dhënë Allah subhanahu wa taala, çdo mirësi nga jeta, çdo begati, pasuria, familja, fëmijë, mirëqenia, shëndeti, atëherë shtoje falënderimin, qëndro mirënjohës dhe falëndërues ndaj Allah subhanahu wa taala. Sepse Allahu tha, la in shakartum la azidannakum. Nëse ju jeni falëndërues, unë do t'ja shtoj. Do t'ja shtoj çka? Të mirat. Pra që të mos ndërprehen të mirat, të vazhdojnë begatit. Falënderej Allahun azza wa jall për çdo të mirë. Nëse don që njerëzit me dasht, mos kërko prej njerëzve dhe qëndro gjithmonë mirënjohës dhe falëndërues ndaj njerëzve. Nëse dëshiron kënaqësi, lumturi, pastrim të zemrës dhe përforcim në fenë e Allahut azza wa jall, atëherë çdo ditë lexon nga Kur'ani famullar diçka. Pjesën tënde të Kur'anit mos e humb dhe lexo Kur'an me reflektim. Spaku një pjesë të Kur'anit, me reflektim, duke menduar, duke logjikuar atë që lexon. Kjo
të ndihmon në fenë Allah Azza wa Jall, kjo të ndihmon të pastrohet zemra jote dhe që të qëndrosh stabil në fenë Allah Azza wa Jall. Nëse dëshiron shëndet për trupin, atëherë agjëro të hënën dhe të ejtën. Kujdes se çka po han, kujdeso për një ushqim të shëndetshëm dhe mos ha shumë dhe po ashtu praktikoje ecjen në mëngjesin e hershëm. Nëse do mbrojtje nga dënimi i varrit, atëherë lexoje surën El Mulk para gjumit. Nëse do jetëgjatësi dhe sukses, mbaje gjithmonë një mendësi pozitive. Gjithmonë mendo pozitivisht, qëndro optimist dhe mbaj lidhjet farefisnore. Nëse don thesare të shumt prej thesarëve të xhenetit, shpeshtoje fjalën la haula wala quwwata illa billah. Në të njëjtën kohë, nëse don produktivitet me të shtu produktiviteti, shpeshtoje fjalën la haula wala quwwata illa billah. Nuk ka ndryshim e as forcë përveç se me Allahun Azza wa Jall. Nëse don përgjithësi bereqet dhe me të largu brengat, atëherë shtoje salavatin mbi pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të falen mëkatet dhe të largohen brengat. Nëse dëshiron që Allahu me dash ty, nëse dëshiron që Allahu mos me u hidhëru në ty, atëherë respektoj prindrit, duaj prindrit, qëndro bamirës ndaj prindërve dhe njëjtën kohë fale namazin, mos e le namazin, fale namazin në kohën e vet. Mendo mirë për Allahun gjithmonë dhe mendo mirë për njerëzit. Nëse don përfundim të mirë, respektoj prindrit dhe mendo mirë për njerëzit. Nëse don të arritësh shpërblimin e leximit të tërë Kur'anit, atëherë lexoje 3 herë surën El Ikhlas, Kul huwallahu ahad. Nëse don shpërblim të disa orëve dhikr, atëherë thuaje në mëngjes subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi 3 herë. Nëse dëshiron që të mos kesh asnjë pengesë mes teje dhe xhenetit përveç se vdekja, atëherë lexoje ajetin Kursi pas çdo namazi fars. Nëse dëshiron me qenë mbrojtur nga çdo shejtan, nga çdo sihr magji gjatë natës, atëherë lexoj 2 ajetet e fundit të surës El Baqara para se të shkosh në gjumë dhe lexoje ajetul Kursi. Nëse dëshiron shpërblim të lirimit të robërve, të 10 robërve, dhe që të shkruhen 100 vepra të mira, që të fshihen 100 vepra të këqija, dhe të jesh i mbrojtur prej shejtanit të mallkuar tër ditën, atëherë thuaj në mëngjes 100 herë la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, se me këtë ti ke vepru veprën më të mirë dhe nuk ka bë dikush më mirë se ti përveç se dikush që ka bë si ti apo më shumë. Nëse dëshiron me të mbjell një palmë në xhenet, atëherë thuaj subhanallahil azim wa bihamdihi. Nëse don që qetësia të zbresë mbi ty, që të qetësohet zemra dhe shpirti, që mëshira Allahut të zbresë mbi ty, që me laqet të rrethakojnë me krahët e tyre dhe që të përmende Allahu në mezhlisin më të lartë tek me laqet, atëherë merr pjesë në lexim të Kur'anit në një grup në xhami apo në një ders ku studiohet fjala e Allahut në xhami. Nëse dëshiron që të shqiptojë gjuha yte fjalët më të dashura tek Allahu Azza wa Jall, para mendo për krejt fjalëve që ekzistojnë, fjalët më të dashura që don me i ndëgju Allahun subhanahu wa taala, atëherë thuaj subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Nëse dëshiron që kur tish jashtë shtëpisë të jesh i udhëzuar vazhdimisht, i mbrojtur, i mjaftuar dhe larg shejtanëve, thuaj kur të dalësh prej shtëpisë bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Dhe nëse don që kur të jesh në shtëpi mos të hyje shejtani mrenda, atëherë thuaj bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Nëse dëshiron zellshmëri gjatë ditës, ma shumë energji për punët tuaja, dhe nëse dëshiron diçka që të mjafton që të marrësh një shërbëtor, që të bën të pavarur nga një shërbëtor, atëherë thuaj para se të shkosh të flesh 33 herë subhanallah, 33 herë elhamdulillah dhe 34 herë Allahu akbar. Nëse do ti si grua
Kjo tash vlen sidomos për gratë. Nëse do ti si grua të hysh në xhenet nga cila derë të duash, atëherë fale namazin rregullisht, agjeroje muajin e Ramazanit, ruaje nderin tënd dhe respektoje, ndëgjoje burrin tënd. Nëse dëshiron jetë të mirë në përgjithësi, atëherë beso në Allahun dhe vepro mirë. Veproj këto vepra që i përmendëm, po sidomos urdhrat kryesore të fesë Allahut Azza wa Jall. Namazi, dhënia e zakatit, agjërimi, Ramazani, respektimi i prindërve e kështu me radhë. Nëse dëshiron të qëndrosh vazhdimisht në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, që Allahu vazhdimisht të udhëzojë në rrugën e drejtë, që të qëndrosh në rrugën e drejtë, nëse dëshiron shpërblim gjigant nga Allahu xhelle xhelalu, nëse don që të jesh i qëndrueshëm dhe stabil në fenë e Allahut Azza wa Jall dhe atë që është më e mira, atëherë zbatoje dijen. Çdo gjë që ndëgjon prej mësimeve, ligjëratave, udhëzimeve që janë në dobi, praktikoj, sepse ajo të bën dobi. Dhe ja arrit këto 4 dobi që i përmendëm. Nëse do që krejt këto vepra që i përmendëm të kesh shpërblim, praktikoj, po nëse dëshiron që të marrësh shpërblimin edhe të tjerëve, të shumë njerëzve tjerë që do t'i praktikojnë, atëherë shpërndaje, përhape, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka thonë qartë në hadith, ad-dalu ala khair ka fa'ilihi, ai i cili aludon dikë në një të mirë, e merr shpërblimin e vepruesit, e merr edhe shpërblimin e atij që vepron, që praktikon. Është e qartë se edhe ai që praktikon e merr shpërblimin, po edhe ti e merr shpërblimin për shkak sepse ti je bo sebeb me u praktiku një e mirë. Prandaj përhape, shpërndaje, përgëzoj me çdo të mirë. Allahu të rujt, Allahu të bekoft. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. إنهم الرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح